Ronaldo! Po përshëndetje dashur, për çfarë interesohesh? Po pse më ke zgjuar kaq herë që është ky vend i mrekullueshëm këtu? Të të zbukurë ditën sot me një super mëngjes dhe personazhe që ne kemi vendosur ta interesojmë është gati. Po ti të paktën na lajmëroj që sot jemi për punë. Po hajde zemër sepse kështu dua ta shijosh gjithë ditën, kështu që. Art, art është ky vend sot. Miqtë mos i bimë to, përshëndetje edhe një herë, jemi akomoduar, rehatuar për të konsumuar një super mëngjes të shijshëm, do thoja unë, me një prej personazheve më të dashur patyshim. Dashur dhe më të spikatur, si që shikoni, Ermal Feizullahu. Mirë se erdhe. Faleminderit shumë, mirë se gjeta. Dhe fillimisht duhet të them, a ishte ky zgjimi më i bukur që ke patur ndonjëherë? Jam i martuar, fal. Kjo ishte për të. Lutem. Gruaja jam është Medin Drenica, pse ja keni zonën Drenicës tek. Shumë ja kemi. Që Drenicë vend lodrave kanë luajt me Kalashnikov. Që nuk mos tim na tem hiç. Dashur, nuk e di se do ja bëj duke vazhduar këtë mision vetëm pa ty. Po gjithsesi. Ishte një super po duketin shumë mirë falendit. Një super intro për thyrë rregull normal, mirë se gjendem, mirë se vjen. Faleminderit shumë. Kemë që Tirana është shtëpia jote ditë apo jo? Po sigurisht, sigurisht. Prej fillimit të karrierës tëm. Mos thëmë që hapat e bari kom fillu në Tiranë. Në Top Media? Në Top Fest, po. Top Fest i ka qenë, diçka që nga ka. Ke nostalgji po, në shumë, pas gjithmon, për Top Festin? Gjithmon. Është, më thashë dhe njerën, hapat e bari që s'harruan kur. Ishte një kohë shumë e ardhë. Ishin festivalet e, që kishte munges në atë kohë për festivalet për talenta të ri. Edhe që dollëm mirë dhe gjithmon, do më thone, sa ervije kam atë nostalgjinë ditëve të para. Por përpara se të kalojmë tek diçka që kemi përgatitur për ty normal, është pyetja që e bëjmë të gjithë softuarve dhe nuk ndryshon për askënd. Çfarë do thotë për ty emri mos i bjer në top? Emri i emisionit ton. Nuk e di. S'e kam menuar ne. Asë do gjë? Jo. Nëse do e mendoje tani. Mos i bjer me top. Çfarë do të thotë? Si gjë që e lehtë për diun për shembull. Po na është ajo në kështu të thonjë në Shqipëri, se të na nuk e kemi kështu si. Se keni parë, si. Jo, jo. Gjithsesi. Me qëfar je marë këtë për ju? Do më dhëmë si ka qenë jetë e Ermalit, pasi ke patur dhe dalje të pak të televizime, dhe në top nuk nga ke vizituar... Ah, okej, okej, ta shpekuptoj. Kom qenë i angazhum shumë me koncertet shumë, si në Kosovë, Shqipëri, Maqedoni, edhe në Evropë, Amerikë. Kam qenë shumë i angazhuar, kam vënë disa projekte. Në televizion është e vërtetë që kohët e fundit nuk kam qenë prezent. Po edhe unë mendoj këtë që mos bëhemi shumë bajat duke dalë, sidomos kur nuk kemi diçka tepër me tregu. Atë mos mos ta shfrytëzojmë televizionin veç pse kemi mundësi. Do të thotë që kemi gjëra të reja, projekte të reja nga ty. Ka diçka të re, po pritet pritet për pak. Fantastik sezon. Ne kujtojmë gjatë interviste, për shembull një gjë re mund të jetë fakti që në mos gaboj, më korrigjon nëse gaboj, janë gati 20 vite të karrierës tënde. Apo? Po, vitin që pije pak a shumë 2 dekada. Dhe ne kemi parë artistë të tjerë që kanë më pak vite në tre dhe kanë bërë këto koncertet e mëdha në Shqiptari, që i japin dhe vetes një farë titulli dhe një farë merite. Ermali ka shumë vite në tre, ka shumë shumë të fituara, miliona kaseta të shitura dikur dhe klikime nësot, pëse nuk e ka përë një koncert dhe tjelë? E kam... Në që ka irë ardhër koha? E kam mendu me thonë drejten, po... jo për modesti, po nuk më ka duke vetja sikur akoma mund të japat e maksimumin. Po presë edhe diçka treja me pas, edhe me boni për mblidhjet bukur. Nuk i dhjetë, ndoshta edhe mund të apëj një koncert për 20 vjetore. Ne urojmë që po. Faleminderit. Do jemi shumë fanë të kësaj gjëje. Dhe do jemi ndër të parë që do vimi që me kënaqësi. Mirë, pra le të kalojmë pak tek marrëdhëniet tua me kolegët, me muzikën, një shprehur në rrjetet sociale që në momentin që dikujt i mbaron kreativiteti, le të themi, le të heqi dorë se si e për këtë punë. Tani e ke patur për dikë konkretisht? Jo, asnjëherë. Asnjëherë. Nuk e kam pas. Asnjëherë nuk jam tipi që dalë një intervista dhe thumbëj dike. Por, unë e komendu, jam njës tek vetja. Sinqerisht për jo them tek vetja, sepse
bëhen shumë vite edhe kur je non-stop në muzikë, kur je non-stop në përmramje, fillon hargjohet edhe veshi pak. Domethënë të humbe edhe shija pak, pastaj gjeneratat e reja janë duke dalë çdo ditë. Edhe shija tek rinia është duke ndryshuar çdo ditë. Edhe unë kam thënë momentin që nuk më ia qellu me këngët e mia ndoshta ka mundësi edhe të rihiqen. Malti e the ka gjeneratat e reja këngëtar të rinj pafund, po aktualisht gjendja e muzikës si do duket për lart, për poshtë apo një lloj miksi? Po nuk e di, tash ato gjykon publiku më së miri. Unë po them shija është relevante, është duke ndryshuar. Dgjoj, atyre Malti një gjë, je shumë i sinqert për jetën tënde personale, për mesazhet sensibilizuese, ama me emra konkret nuk flet kurrë. Po s'kom... Ka i diplomati edhe në jetën reale? Jo, nuk jam të thumbu asken, thash edhe marët. Është duke ndryshu shija shumë, për shembull gjeneratat e reja, unë e shoh te fëmijët e mi. E shoh se çka pëlqej. Çfarë fëmijët e tu për shembull? Po krejt këto hitet për shembull çka dalin, ka disa këngë që ndoshta mua s'm pëlqej. Ça më bos, më i mendalu, djalin e kam në adoleshencë. Okej. Okay. Mundohem për shembull mi thonë se kjo këngë s'bë, kjo po bo, pastaj ti thuj sa dush ai ik në mbrëmje dëgjon vet. Po bra. Okej, okay, ndonëse prekëm pak në hyrje të intervistës me batutët që patëm, letë prekim pak edhe marrëdhënien tënde me bashkëtorët e Ariana, të cilën e përshëndesim, se me siguri do jetë duke na ndjekur. A je gjeloz për ta? Jo, na kemi një marrëdhënie të shnosh, edhe asnjëherë. Ajo ka qenë dhe është një nane për kryme, për derisa unë jam shumë i kënaqur me raportin që ka jo me fëmijë, sepse unë dihet që jam shpesher edhe mysafir në shpi, edhe për mua është krejt në regull. Po ajo gjeloze për ty për shkak të statusit punës që ti ke? Po beso që po pa tjetë. Kemi 17 vite që jemi bashkë, 18 gati, kështu që. Ka qenë në 7 fazën e fillimit ato më tepër, aja ka kuptu punën time. Nuk në ku. Edhe nuk është tipit që vjen për shembull mrapa mie, kudo që jam ose këndoj, e din që është puna ime. Edhe s'ka patur ndonjë situatë të sikletshme ose s'ke, mini s'ke gjelozia, le të themi. Normal që ka, s'ka fjalë, s'ka fjalë. Si nga ajo, si nga unë, se njerëz jemi me gjitha dhe ku s'ka gjelozi, s'ka as dashuri. Mesazhe sensibilizuese dhe njerëzit kanë parë që kanë mbështetur shumë në për intervistën që ti ke dhënë kundrejt tankit, punimit me veten që duhet të bësh në këtë lloj pjese. Apo bullizmi që ke përjetuar për shkak kilogrameve të tepërta. Aktualisht, për shkak ndjen depresionin që duhet të humbësh sa kilogram, qoftë edhe nga bashortja apo nga dhion. Po e kam për veten tëm, ose fjalët e hallkut mosum hin kët veshë për dalin tjetrin. Sidoqoftë, një ndikim i fjalës. Jo, po e shoh pak si të duhet me marr masa pak se po e shoh vetë që duke shku vitet. Okay. Fillon edhe përjeton pak më shumë këtë punën e peshës. Ke mendosur të bësh ndryshim? Po kam i hek një 2 kg. 2, më shumë. Ose mund të futesh në dancing edhe mund vetë më shumë atje. Nuk di, s'kam qenë valltari mirë asnjëherë në jetën tënde. Asnjëherë, asnjë klip, asnjë këngë mundeni me vret. Nuk e kam me koreografi. Meqë e prekëm pak Dancing with the Stars, ti ke bërë një hit me Fifin, që është pjesë e saj. Trëndafili blu, dhe duke patur edhe kolegën në një farë mënyrë, si e shikon atë në eksperiencën e Dancing with the Stars? Ta them drejtën e Zotit, nuk kam shumë me përcjell. Për shkak të angazhimit. Që të mos bëjmë kështu, po Fifi është artiste. E di që kudo që i hin është ka shpirtin shumë triumfues kështu. Edhe nuk është që i kam përcjell krejt kush është aty, po si do që të jetë kushdo që t'jani uroj fat, le të fitoj më i miri. Do doje të fitonte Fifi më shumë? Po pse jo? Fifin e kam ma tofër se gjithë aty. Ah, okay. Po. Super. Ermal, nuk do bëjmë këto pyetje standarde që flasim për fëmijët, familjen, gruan, sa pritet të llaun etj etj. Po do mundohemi të kap një këndvështrim tjetër. Për shembull, dim patjetër që vajza jote e madhe ka qejf muzikën, edhe un kam dëgjuar Ermalin që thoshte që nuk është se është shumë qefli që vajzat i të merren me këtë gjë, sepse e njeh jetën e natës çfarë bëhet. Çfarë bëhet ditën e natës, Ermal? Se ne jemi naiv, nuk dimë gjë. Jo, më ke stik kur gjë. Ne thjesht vim aty, marrim një gotë me çaj, edhe i shohim juve. Noshta kanë njerë fjalë të marrin edhe konotacion tjetër, po sidoqoftë asnjë, unë kam thënë asnjëherë me imponim, sepse ndodh që edhe vajza nuk ka çe. Po, ama këtë gjë nëse që nuk është se më pëlqen shumë. Jo, nuk më pëlqen, është e vërtetë, sepse as prindit tim si ka pëlqyer kur jam futur. Se ka thonë një duke i me një rrugë që nuk është ashtu si që duket në televizion. Edhe mrapa kur e kam
kur jam një vetë në këtë rrugë e kam po që nuk është ashtu si që duket. Edhe si do qoftë, unë kom qef me po në diçka ndryshe, jo në muzikë. Ku do doje? Ku do që ti flenë asoj, ku do që të është ma mirë, po. Se jo në muzikë, me ndonë se është pak bot e egrë. Baba fanatik. Ndo është edhe jam baba fanatik, ku i djetë? Nuk më i me po për shemë u vajzën tem të i që u fjallë dikush të e rëndu ose duke ofendu ose. Si që do bop besoj. Jesh në qartë edhe ne e kuptojmë atë që të thua dhe respektojmë atë. Përveç se i qartë është edhe shumë bajqësor. Ambicioz punëtor, bën hite, por është shumë bajqësor. Tani, çfarë nervozon Ermalin? Këtë duam të dim. Pëngesa e kapës. Ne dhe publikët. Valajnë, për nuk është jenë bashkë shumë bajqësor, jo. Ka shumë raste që buhem nervoz, edhe unë. Çfarë të bën të dalësh nga vetja? Por rënat nuk i du. Se di, jam pak hatërli kështu. Ngel hatëri? Ngel hatëri, po. Por, sa ka që Ermal? Po jam i këthyshëm, jam i këthyshëm. Qofse ka... E ke këshu i natin që të kalon shpejt, 5 minuta? Po, atë 5 minuta që ne kam shumë t'keqë. Ermal, për të vetëm sërish të kë pak sa ambicia për familjen tënde dhe familjet e tu, unë nuk kuptova dhe nuk hapa që në një intervjisi kishtë dëmë, kishtë shprejo paka shumë që nëse vajza jote dhe mere me muzik realisht, dhe doje për shumë të ishte paka shumë si një Dua Lipa, pra të këndon të jashtë dhe për tregun jashtë. E besoni që mundodhe? Po nuk e di se unë asniherë nuk i imponohen vajzës, as nuk, ajo si e vogël ka këndu, tash nuk është që e pëlqen më shumë. Po kush, se cili prind ka qef me po për shembul, vajzën e vetë në atë piku është Dua Lipa ose Rita Ora. Në që e fele ti ke pasu në herë kontakt në këto vajzat e famshme nga Kosova që ndër kontare, do në të kalitur puna, Dua Lipa, Rita Ora... Unë i kom po, kur kanë qenë fëmijit, kanë qenë vogla se... Vërtet? Prind e dyve, më thonë, kemi misionin babën e Rita se kam shumë shokë besnikën. Është një njeri fantastik. Dugin, pasaj Dugi është i Prishtinës edhe ajtë të më dhonë, ka qenë shok edhe me vlaun temë, se vlaja më është këngëtar i zhëndrit rock. E me babin e me gjithë, më thonë, është si i kam po prej fëminis, po nuk i kam po marë, më thonë, veç. I për të ndjek, i shikoj edhe i uroj krejt mirat, sepse na përfasojnë mas mire. Pa tjetër. Tjetër që po, dhe jemi krenar që i kemi. Po. Po të kalujem pak të Kermali vetë pa muzikë, pak to, po me projekte të reja, në temi do doje të ishe pjese Big Brother, Big 3? Se po në afrën? Me pas dasht kisha hi aty, kisha qenë pjesë. Nuk e di, nuk muj me thonë se si djetë jetës asë njëherë. Okay. Kermali, duha të të bëj një pyetje, kush është momenti më i lumë të rjetës të ndë? Që të kanë dalë lotë më zimin? Ha, momenti maj bukur jetës time është momenti kërë më bo prind për e parë, kërë më ka linë darti, edhe pëse kom qenë i ri. Takesh. Falem derit. A i ka qenë momenti ma sensitiv njëtën tem, ka duke sikur si një mrekulli, s'ka mujtë as me ditë që shështë, pa u bo njëri u prind vetë, më thonë nuk e dinë sësirë. A i ka qenë momenti maj bukur edhe maj lumë të rjetës tem. Po momenti më i vështirë që ti sa herë kujton për lotë të prek? Po nuk është se kam pas, falë zotit edhe jetës ashtu qysh nga ka që jeta, nuk është se kam pas momente shumë të vështira në jetë, edhe është zotit më zdvinë asë njëherë momente të qia, sepse jemi njerës gjithë. Kështu që, kur kam hup në ajantarë të familjes, normal që jam një i mërzitën, po kjo është jeta, gjithë lindim, kemi me vdekë, edhe duhet mu pajtu me atë faktë. Kërësikër. Një mesaj do donim për ata që po në ndjekin tani se unë e di që je një figur që reagon, je sensitiv ndaj rasteve si që ishte vrasja e policit në Verike që një ndër të paktët personazhe publik që ke reaguar. Qëfar mendon për realitetin e sotshëm? A mendon që ka shumë raste dhune dhe këto gjëra e bëjnë që shoqëria të bjeri më poshtë? Urojt mos përsëritet më, sepse Kosova ka vujtë shumë. Shqyqyrë zoti që Kosova e ka pavarësi në shtetë, edhe nuk lëviz mo ajo gjithë, sot e 1 milion vjetë, më thonë, sikur edhe krejtë Serbia mu bu edhe 7 herë. Serbia nuk mundet mu që bu ajo punë, nuk mundet Serbia ma me orë në Kosovë, më thonë, ajo është punë e kryme.
kur zësoj përket dhunës në për familje, në për asi, kur kush nuk o qef me ndodhë ajo pun, po na jem popull i vogël edhe normal që marrin hovë matë madhë për shembul to. Po me po për shembul në botë që ka ndodhë, është, ka raste shumë të pëmershme, shumë mizore që ne prapë se prapë jemi shumë më mirë. Është një gjë e bukur që përveç se artist keni një shpirt të pastër dhe tua gjëra kaq të bukura dhe ja asgjë. Faleminderit, faleminderit. Edhe ti që e bukur edhe fjalët e bukura. Mundoni dashur kolege të marrim ndonjë thumb, ndonjë rajë. Falëremi më mundohemi po bëri kompliment. Vazhdojmë pak me një rubrikë shumë interesante. Edhe atëherë të ngacmova. Me një rubrikë shumë interesante Ermal në emisionin tonë që ka të bëjë me disa foto të personazheve të famshëm shqiptar që ti ke shumë pak opsione, ose ti komentosh, ose të grisësh foto nëse nuk të pëlqen. Okej. Okay. Zgjedhja jote, ose ku ti unë mos bësh asgjë, kështu që është zgjedhja jote. Vazhdojmë me të parin. Luizi Eli. Luizi. E Luizin e kom përkro edhe në kur ishte në Big Brother. Ka qenë në atë format, do më thonë, ka qenë një lojtar shumë i fort. Edhe është një artist shumë i mirë. I uroj shëndet edhe sukses, prifte mora. Fjalë të mira. Çfarë ti bën kësaj foto kjo? Të ëmbëlsir. Fikse këmbëlsira. Lumi Bi. Lumi Bi është një pishukve të një matë mirë në skenë. Kini dhe hitin që unë po, adhuroj. Për ndryshë është prej djamëve matë sinqertë në komplet e stradën. Edhe është me të vërtet knasi me pasë shok lumin. Sepse ta bënd ditë një minut. Është gjithë mund pozitiv, ka energjit mirë. Okay. Dhe kjo të shëqyre. Dhe kjo të këmbëlsira. Ariana, bashkëshorëtja e... Që kam e thonë për Arianën, mu ka bu më duket se veç e kam përfundu abetarën. Më duket se e një prej klasës dytë, sa e marova abetarën e mësova, u martova me Arianën. Po marshalla për gjithë. Një të mbaj afër të zemrës Arianën. Arianën e falemderoj për gjitho sakrificë njëtë që ka bu për mu. Edhe se për ka fmit. Sakrifikuar? Ka sakrifikuar shumë, sepse njerës ditë qofim vetëm Instagramin. Po si do qofë, unë thashë dhe më herët, ajo është një nonë shumë e mirë, edhe kjo është gjëja më e shaj që unë e që mëjtë kjo. Vazhdoj dashë kolegi me personajën e radhës. Luana Violca. Luana Violca. Luana është përveç se e bukur, është shumë punëtore, shumë energjike. Sa që kam qenë në mision të kjo, kam po një energjit pa pome. Edhe më duket shumë tip luftara, kështu që ka dëshirë të arrija qëllimin e vetë. Kam të pa tek të krypurat. Pse tash duhet edhe mindohë kështu? Unë them tek Ariana, do vëm as një tjetër. As e këtë se kuptova unë që duhet me të më cilët. E pojmë ne, e shurëm. A, okej. Po këtë rrasë. Ku më bjenë mua këtë njerës? Yllë është, gjithë e si pavarësisht gjithë, ta orë ta ke gjari. E gëndjeku në të në të Po, e kom po të Big Brother, qashtë sa kom mujtë me po Big Brother. E di që ka qenë një personaj edhe kjo që ka qenë si kundërshtari Luizit edhe ka pas marrë kështu nuk si aktore kam po pak. Okej. Okay. Po kam dëshirë me pa te ky film i ri që kam bu. Sidoqë dashurisë. Sidoqë të jetë nuk e njoh, por është duket që është karakter në vetë, domethënë. Nuk e pse bëjmë kështu që të mos jetë sheqer. Ja këto bash. Po. Ça do bëjmë me këtë foto dhe ça do bëjmë? Nëse do duhet të grisjen jarën, kë do grisje? Po, s'kam nevojë me grisë asë një anë. Po, ja, e zëmë është një situatë, improvizim. Po, së punë diplomacie, së asë që nuk më shkanë menja me... Duhet ishe bërë politika. Me shumë mundë si po, për martën e ndërë dhe përharë. Megi po janë. A, Megi, Megi. Megi e shumë... shumë atraktive, kështu. Gjdo sen që e bënë është... është shumë interesante. Shumë si person. Dhe e konsiderojë Megi në femë të kukur, seksi. Okay. Ferën. Ferën. Se ndryshe Feronik Shabani se ka ndryshuar dhe tashmë po. Emrin artistik dhe temi. Ka qënë një emision duke dhe Feron artistik? Feron... Qëfar me e kam pak për... televizën e fundit që e ka bu. Ky doli dhe e skjaroj vetë më smiri, që ka pas probleme me shëndetin, ka qenë keqë
edhe e ka gjetë paqen edhe qetësinë me fenë. Kështu që ajo është gjëja më e mirë se ky ka shpëtuar veten, edhe unë mendoj që ka qenë një mesazh i mirë për të tjerë, mos me u fut në rrugë të këqija, mos me qenë përdorues i lëndëve narkotike e tjerë. E kuptoj. Edhe atë ja respektoj. Ndalim pak tek një foto Ermal, një prej të cilin një nga pra letrin din konkretisht që e ke goxha mikë dhe goxha bashkëpunëtor të mirë në muzikën tënde. Ndërsa tjetra është si rallë herë kemi sjellë një foto dyshe, sepse ato janë të pandarë pavarësisht lëndëve të së fundi i kanë ndarë. Sara Hoxha dhe Ledri Vula, konkretisht për ta kuptuar dhe publikun nëse nuk i njohim nga foto. Tani, të pyesin ty për shkakun si mik i Ledrit ore janë ndarë me vërtet këto dy? Që keni bërë një koncert së fundi? Zemë pa ta super. Jo, jemi të premtën, jemi bashkë dhe kom e pyet. Po unë sido që tjetë, unë e kam shok Ledrin, unë do t'ja moj anën Ledrit. Jo, tako. Gruja me ko shu që Sarën, a ja mon nashta krajnë, Sarën. Tani, i ka thënë Sarën, do një gjë Ariadus, si vëmë në shiko, unë urojt mos ndohet askush. Se do mas ata që kanë fëmi, për gjërat vugla, për grimësira nuk është mirë me i dhonë fund një lidhje, një martese. Se do mas kur kanë një fëmi pas vetit, kështu që sido që tjetë, unë uroj që këta, nëse janë do, të bëhen bashkë. Në qofë se... Po sido që tjetë, prapë se prapë, ishala e kanë lumëturin të dytë. Sido që të sjellë letra. Cili po ne uroj që një barë se po. Shumë të lezeqëm bashkë. Nuk grisi asë një foto, shumë diplomat. Po si grisi se nuk më shkon meni asë njetë reale me grisë dita. Vetëm një foto... Une nëse kom posë diçka me dikon personale, kam morë në telefon vetë dhe jam skeru. E po super, ne i trego me këke patur. Ja, të matë me tregu edhe... Me këke patur. Kështë të një dojë, themi ca gjithë. Edhe lukë të qajtë sa i kam shpi. Sa lukë qajtë? Nuk është se jam edin gjithë, dhe me thonë... Kështë se kam lukë qajtë? Edin gjithë që une kom raport e shumë shnusha me krejt gotis. Po me këke patur do një ngrip? Nuk është që kam pas krip. Me kolegi, jo. Okej. Unë e që jema shumë ndërrisim për pare se da më bëllim. Unë e di që emisioni ju është pak me spec kështu. E ke di që. Edhe... Madje u kursujem shumë me Ermal. Pra ndaj është një lezeqëm. Të bëj një pyetje se nuk doja të të gatmoja me mini pyetësorin tim përgjigju ose zhvishu, por një nga pyetje që u adrejtoj kryesisht të artistëve meshku jashtë, ty do t'a formuloj pak më ndryshe. Cila është femra më seksi në estradën shqiptare, kosovare për ty? Si fizik? E gjithë estradë, atë të shqiptare. Së pashë në tani një emër do në e thuash. Po. Që... Si aparence... Po me ndohet ashtë... Shyrete Beluli. Se për moshën që e ka, shumë me mbajton. Për zonë dia e që Ariana nuk bëhë qëlloze për raz. Kënga jote radhës, e reja ku publikohet, është bashkëpunim solo, i duke punuar? Jam të bo diqka, jam të e bo një duet. Okay. Sa të përfundoj, do t'ju dregoj. Okay, duet. Duet, po. Shumë njërë ne dhe imi është një kongë kështu dimdure. Për ta dëgjuar dhe për ta shijuar si çdo këngë tjetër tënde dhe ne të falenderojmë shumë që ishe sot mos i bie në top. Knasia imja. Faleminderit, knasia imja. Dhe jemi kaq shumë të lumtur që pavarësisht që ti nuk fëmbon, nuk gris foto, jemi kaq shumë të lumtur që ka artist të mirë ende në tregun e muzikës shqiptare dhe njerëz kaq shumë. Po ndonjëherë le të ketë personazhe që bëjnë skandale, bëjnë deklarata dhe duhen edhe artistë të tillë. Unë asnjëherë karrierën time nuk e kam bazuar skandale. Prej ditës parë deri sot. Kjo është pak më sigurt. Janë 19 vjet në pyetje dhe asnjëherë mos qoftë e tillë. Dëgjoj skandale po i bëjnë këto brezat 97 të lart. Jo se unë mendoj më ndrysh. Unë fillimisht si i ri nuk kam bërë skandale se kam pas babën tem. Nuk kam dosh të mja marr fytyrën prindit tem. Sinqerisht po them. Në shumë, se jeta na qënë gjithkunë. Edhe na heret, vjen na i moment që ti mundesh me bua na i skandal. Po gjithmonë kom marë frymë, kom numru dhe në tri edhe jam të rikë. Tash me ndoj ndryqe se i kam fëmijët e mi. Edhe nuk du që me skandale vajza e me vogël ana, kur ti bën 20 vjetë me më thonë, se tash do gjë është e faktografume, e ke në internet, e ke... E ke bërë dhe ti bërë. Edhe ke bërë këte, e ke bërë atë. Munduem të jemë shembul sa më i mirë, mas pari për fëmijët e mi. Mirë, ne do vazhdojmë të shijojmë këto petulla të shishme dhe do një tjetër që... Po, këto, po. E tjelë vazhdojmë me po kaq shumë gjëra të shishme dhe të bukura, që mos u largoni nga ekrani Top Channel.
qëndroni me ne.